Një aksident është shënuar mes ditën e sotme në aksin rrugor Fierseman pranë vendit të quajtur Ferm Çlirim. Du automjete janë përplasur me njëra tjetrën dhe përpasoi një prej tyre ka përfunduar në kanalin anësor të rrugës. Rreth orës 12 në aksin rrugor Fierseman, shtetasi me iniciale AD rreth 69 vjeç, duke drejtuar automjetin është përfshirë në një aksident me një automjet me drejtues shtetasin me iniciale EG rreth 19 vjeç. Si pasojë këtij aksidenti, drejtuesi i mjetit Mercedes 69 vjeç, ka marrë lëndime dhe është dërguar me një herë pranë spitalit rajonal Fier, ku ndodhet nën kujdesin e mjekëve. Në vend ngjarje ka arritur me një herë policia dhe grupi hetimor për zbardhjen e rrethanave të aksidentit në fjalë.